Ngjarjet e fundit të vrasjeve kanë tronditur opinionin publik, me parulla në duar me thirrjet për paqe dhe rend, një grup të rinj në Kurbin kanë zhvilluar një marshim paqësor në formë sensibilizimi për qytetarët, kryesisht të rinjt, por edhe institucionet që të bëhen së bashku e të ngrenë zërin kundër krimit. Jemi mbledhur sot këtu për të shprehur indignatën tonë ndaj këtyre institucioneve që heshtin. Në këtë kohë, kur ngjarjet e ditëve të fundit kanë tronditur në një hark shumë të shkurtër kohor, gjithë Kurbinin, vetëm brenda një jave, disa familje në Kurbin varrosën ndjenjtë e tyre dhe siguria e qytetarëve është vënë në pikpyetje. E përballë këtij realiteti, kemi institucione që nuk shfaqin asnjë lloj reagimi, qoftë për të marrë përgjegjësinë e cila u takon dhe për të dhënë llogari për këtë siguri të humbur. Të rinë tanë, ashtu si shumë të rinë të tjerë të këtij vendi do të largohen në këto rrethana, ku nuk të ofrohet siguri apo kushtet e nevojshme për të jetuar. Po të kishte polici fiznike dhe trime, do të ulin kapelet e të zdo të lejonin të nëpërkëmbëshin me tej. Apo të detyroheshin të rrahnin shpatullat gangsterit dhe të përzinin gjyshen që shet në trotuar. Dhe me që jemi në shesh, për para një institucioni që s'do duaj të vënon të kërkon të zgjidhje, ose të kërkon të falje, po i shtoj një dy fjale dhe për këtë. Jo vetëm zgjidhje nuk kërkojnë dot, por s'kan as një detyrim moral që të paktën të dalin të shprejnë solidaritet me qytetarët. Dhe ndoshta kanë aq sedër sa të vitë turp, pasi e kanë bërë punën e tyre për të arritur në këtë pikë, që krimit lulëzoj në këtë mënyrë, dhe ndaj s'dalin, por nuk besoj se e lënë për sedër. Thjesht, nuk jemi aq të rëndësishëm për ta. Ne populli kemi marrë pozicionin e shërbetorit, kur do duhet të ishin ata duke na shërbyer. Ne nuk jemi Palermo, ne nuk jemi Sicilia, ne jemi qytetarë të thjeshtë të këtij vendi. Ne i bëjmë thirrje të gjitha institucioneve të reagojnë kundër krimit, të rritet rendi dhe siguria publike. Qytetarët janë shumë të shqetësuar. Ne nuk duam të jemi të friksuar në qytetin tonë. Ne nuk jemi ata që po kërkojmë të gjejmë Giovanni Falconen, por ne po kërkojmë që punojnë si që marrin rrogat me taksat tona, të mos bashkëpunojnë me krimin, të mos i japin atij krimi atë frymë që ti duket vetja i fortë. Pavarësisht nismës së të rinjve aktivist, ajo që u vure ishte një indiferentizëm i qytetarëve, të cilët refuzuan të bashkohen marshimit të tyre.